Qeveria në mbledhjen e mbrëmshme ka emëruar profesorin universitar Ylber Selen për drejtor të Agjencisë për zbatimin e gjuhëve. Drejtori i sapo emëruar detyrën e re e sheh si një sfidë dhe mision të rëndësishëm, por me ndihmën dhe shërbimin profesional që do të ofrojnë institucioneve, do të arrijë të zbatojë ligjin për përdorimin e gjuhëve. Esenca e agjencionit është që ne të arrijmë që të bëjmë standardizimin dhe zbatimin e barabartë, domethënë të gjuhës shqipe. Kompetenca më e rëndësishme është që neve tu japim ndihmë mbështetje institucioneve për të realizuar të gjitha obligimet të cilat dalin nga ligji për përdorimin e gjuhëve. Do të bëjmë lektorimin e të gjithë akteve të cilat dalin në gazetën zyrtare të Republikës së Maqedonisë. Po ashtu do të japim mendime profesionale, do të bëjmë çase analitiko-profesionale dhe çështje të tjera të cilat janë të përcaktuara me ligjin. Sela thot se do të përqendrohet në afate kohore për të zbatuar dispozitat e ligjit, për çka do të nevojitet edhe vullnet politik. Nevojitet një vullnet politik, afatet janë shumë të rëndësishme për që të zbatohen, të gjitha si janë parashikuara me ligj. Unë si udhëheqës i këtij institucioni do të mundohem që të vendos afate kohore, sepse situata është, do të thënë, që kërkon sa më shpejt të vendohet në zbatim, sepse shumë institucione këto maqini do kenë nevojë për mbështetjen, për krahjen nga ana jonë, qoftë me përkthime apo lektorime, qoftë me ndihmë profesionale, dhe besoj që të arrihet qëllimi adekuat, besoj që duhet afatet që janë më të shkurtra. Agjencioni do të ekipohet me filolog dhe linguist të diplomuar të gjuhës shqipe, lektor të licencuar, si dhe përkthyes të autorizuar gjyqësor, sqaron Sela. Përshëndetje shikues të nderuar. Kronika që sapo ndoqet për emërimin e drejtorit të Agjencisë për zbatimin e ligjit të gjuhëve është paralajmërim për temën e sonte të panelit në argument zbatimi i ligjit për gjuhët. Këtë temë do ta bashkëbisedoj me të ftuarit e mi. Tahir Hani, zëvendës sekretar i përgjithshëm i qeverisë. Ajtene Xhamili, profesoresh në katedrën për gjuhë dhe letërsi shqipe në Universitetin e Shkupit. Luljeta Ademi, specialiste për kthimit, dhe Ahmet Selmani, shkrimtar. Mysafir të nderuar, mirë se erdhat në panelin e argumentit. Zotri Hani, fillimisht bisedën do ta filloj me ju. A kishte interesim të madh të kandidatëve për postin e drejtorit të Agjencisë për zbatimin e ligjit për gjuhët, dhe cilët ishin ato kriteriume, a ishin ato tepër të rrepta për përzgjedhjen e personit numër 1 të këtij agjencioni? Sigurisht që interesi për të marrë postin e drejtorit të Agjencisë për zbatimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve ka pas një interes të dukshëm me kuadro cilësor dhe të cilët gjithsesi i kanë plotësuar të gjitha ato kriteriume që burojnë nga kriteriumet e ligjit për postin të cilën ata kishin pretendimin për ta zënë. Ndër këto kriteriume, sigurisht që edhe drejtori aktual, drejtori i cili është zgjedhur në seancën e qeverisë, ka përmbushur të gjitha ato kriteriume të nevojshme në bazë të ligjit, por gjithsesi gjatë përzgjedhjes së drejtorit është marrë parasysh edhe fakti që drejtori i një institucioni duhet të ketë edhe një sens organizativ, një sens menaxherial në kuptimin e asaj, sepse në Republikën e Maqedonisë për herë të parë kemi një agjenci e cila do të ketë për obligim që të zbatojë ligjin për përdorimin e gjuhëve dhe në këtë drejtim e pret një punë shumë e madhe. Nga ana tjetër duhet të jemi të vetëdijshëm se pritshmëria e qytetarëve është shumë e madhe. Një pritshmëri e cila ngërthen në vetvete një luftë të gjatë kohore, një pretendim të gjatë kohor, një sakrificë të madhe të qytetarëve shqiptarë në Republikën e Maqedonisë së Veriut në drejtim të asaj që më në fund gjuha shqipe të gjejë zbatim zyrtar në institucionet e shtetit, dhe ne tani kemi të miratuar ligjin për përdorimin zyrtar të gjuhëve, një ligj i cili ka pas një konsenzualitet të gjitha subjekteve politike në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Nuk kemi pas divergjenca
ka pak divergjenca në atë çka do të thotë emrimi i ligjit në kuptimin e asaj se definitivisht duhet kalojmë nga terminologjia gjuhë tjetër që e flasin 20% e qytetarëve të vendit, ndryshe nga gjuha zyrtare maqedonase, do të duhet të kalojë drejt për drejt që gjuha zyrtare është gjuha shqipe, por në këtë drejtim ne duhet të kemi parasysh edhe faktin që kryeministri i vendit në një debat televiziv pohoi se në rrethana të reja, në kushtet e reja më të përshtatshme, pse jo, pse edhe të mos hapet kjo problematik dhe definitivisht të merë emërtimin e vërtet, ashtu si që edhe duhet të jetë. Pra, dua të konstatoj faktin që për momentin kemi një ambient shumë pozitiv, një ambient shumë mirë kuptues mes komuniteteve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhe ne duhet të bëjmë afirmimin e zbatimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve në kuptimin e asaj se gjuha shqipe do të gjejë një zbatim në kuptimin e një mirëkuptimi të vërtet, një paqe të vërtet, një integrimi të vërtet dhe të shërbejë më tepër si një model, si një mundësi e një komunikimit më të mirë, të një respektit të ndërsjellë ndërmjet etnive dhe kjo do të shërbejë për stabilitetin e vendit. Pra unë shpresoj se drejtori aktual i përmbushte gjithë ato kriteriumet e duhura në përputhje me kriteriumet e ligjit që ishin në shpallën publike, por gjithsesi kemi marrë parasysh edhe faktin që kemi një qeveria ka marrë parasysh dhe komisioni kadrovik në kuadër të qeverisë ka parashiku edhe kapacitetet dhe potencialet e drejtorit aktual në drejtim të asaj se posedon edhe aftësi menaxheriale që këto vlen drejt për drejt në sensin e përzgjedhjes së kandidatëve të cilët ka qenë në një numër të duhur në duke mos përjashtuar mundësinë se edhe kandidatët tjerë të cilët kanë aplikuar për drejtor të agjencisë kanë qenë kuadër kualitativ që kanë mund të lirisht të kryjnë të tyre në njëjtë si që dhe zëti Sela. Zëti Amit, kur përmenda kriteriumet në përgjithsi për zgjedhjen e drejtorit të agjencisë, zhërë do të e kisha parasysh se ligji për përdorimin e gjuhëve që nga miratimi deri në hyrje në fuqi ka hasur në, ka qenë i vlerësuar si tet sensitiv, si tet i ndjeshëm dhe duke pasur gjithnjë parasysh reagimet në opinion. Vlerësoni se me emërimin e drejtorit, me fillimin e punës të mbarë të agjencionit, sa do pak do të zbutet kjo atmosferë në opinion? Shikoni, çështja e gjuhës është një çështje jashtëzakonisht e ndihshme. Ne e dimë se çfarë peripecish kemi kaluar deri tani, me çfarë presione, çfarë trysnis janë ushtruar për sjellësi që të pengohet, qoftë nga shteti, qoftë nga vetë individët, sepse është krijuar një mentalitet i mbrapsht, do të thoja ka lënë pasoja i sistemi i vjetër që çdo gjë që vjen nëpërmjet gjuhës shqipe shihet si rrezik. Është shqetësuese kur ende ta zëm gjatë ditës së djeshme në një mbledhje të Akademisë së Shkencave kur akademikja Katica Qullafkova thotë se gjuha shqipe, kjo gjuha maqedonase rrezikohet nga gjuha shqipe. Me thënë është një mentalitet shqetësues, brengosës për këtë, që ende nuk mund ta pranojnë këtë. Ata duhet ta kuptojnë një herë për gjithmonë se respektin ndaj shtetit ne mund ta shprehim edhe nëpërmjet gjuhës shqipe. Ne qytetar lojal mund të jemi edhe si shqiptare nëpërmjet gjuhës shqipe. Një hartim me shkrim një nxënës mund ta shkruaj për në favor të shtetit, për të mirën e shtetit edhe në gjuhën shqipe. Kjo pra gjuha shqipe nuk paraqet asnjë farë rreziku për këtë qytet dhe sidomos për etnitetin maqedonas. Dhe ky mit, kjo fobi që është krijuar duhet një herë për gjithmonë të flaket nga mendësia e tyre. Dhe ka që unë këtë e shoh si një proces që dal nga dal do të zhbllokohet dhe do të tekalohet kjo, por duhet kohë, natyrisht duhet kalojnë edhe vite, ndoshta edhe dekada për këtë, por unë e shoh në perspektivë që kjo gjë do të tekalohet. Por ajo që më brengos mua, ne duhet ta shohim realitetin në sy. Unë mendoj se sfida kryesore do të jetë vetë ne shqiptarët. Sa do të kemi ne gatishmëri, sa do të kemi ne për qafim ndaj kësaj që gjuhën shqipe ne ta zbatojmë ashtu siç duhet. Sepse po të hym
thellë realitetit të analizojmë, ne ende kemi shqiptarë që ta zëm letër njoftime që ja garantonë edhe ligji që ta marë në dy gjuha i shkone merë vetëm në maqionisht, ose dokumentet të tjera që po të bëhet një statistik, një regjistrim. I kësaj është shqetësuese se me mija shqiptarë ka që ende e nxjerrin letër njoftimi në gjuhën maqedonase, nuk e nxjerrin pra në Shqip. Kjo do me thënë është krijuar një ndjenjë vetësklavëruese, një ndjenjë e tmerrshme inferioriteti që nuk mund të lirohen nga kjo. Ende ekziston ajo frika, ajo fobia se do të apsojnë sikur ta ketë në gjuhën shqipe. Kjo është pika e parë. Pastaj ana tjetër ne do të kemi probleme me vetë kuadrin që kemi në administratë, sepse duke marë parasysh se një pjesë e madhe e tyre kanë studimet i kanë kryer në maqedonisht në universitetin Shën Cirili apo ndë një universitet tjetër, ose një pjesë që kanë kryer në Beograd, në Zagreb, ata vërtet kanë probleme serioze me gjuhën shqipe. Unë nuk e di çfarë do të bëhet me ata njerëz kur do të ballafaqohen të zëm një shkresë zyrtare që duhet në gjuhën shqipe ta drejtojnë diku apo t'i përgjigjen dikujt. Dhe me thënë, për ata duhet një ekipi tërë të angazhohen në për institucione që të mund të ndihmojnë, sepse për ndryshe ata duhet të balafaqohen edhe me sankcione, sepse nuk janë në gjendje, jo vetëm atë po, kanë probleme paras gjithash me të menduarit, sepse nuk janë edukuar ata me sintaksen e gjuhës shqipe, pra me të menduar. Konstruksioni i tyre është ose sërp, ose maqedonas, apo në një gjuhë tjetër. Dhe kjo është një problem serios, pra ne duhet të shofim këtë që bëjmë një depërtim të tërthort, pra një depërtim të brendshëm kësaj dhe të shihet se ne duhet të gjitha institucionet, të gjitha mediat, ky problem duhet të sensibilizohet dhe të luajmë një rol, do të thoja, edukativ, një rol emancipues përsa i përket pranimit të gjuhës shqipe dhe zotrimit të saj, që të vinë deri të ajo në praktikë që të mund të zbatojmë ashtu si që duhet, sepse probleme do t'jenë njerë zakonisht të mëdha. Profesoresh, gjatë formimit, themelimit të këtë agjencioni, jo, të thëmë të drejtorit, po të ekipimit të shërbimit që do të punojnë në këtë agjencion, a ka nevoj, a duhet të konsultohen edhe institucionet kompetente, ku në këtë rast me sigurisë janë katedrat e gjuhës dhe letërsisë shqipe që ekzistojnë në tre universitetet në gjuhën shqipe në Maqedoni? Pa dyshim që po, dhe jam, së pari njëre dhe jam dakord me parafolësit në të gjitha ato vërejtja apo sugjerime, dhe së pari njëre dhe në ka këndvështrimi prizmas që duhet të shihet njërë kjo çështje në aspekt pozitiv, dhe jo vetëm që mund të kemi ndoshta probleme nga pala maqedonase, por ne jemi autokritike dhe vetë kritike dhe nga vetë ne, vetë shqiptare, dhe gjithmonë jemi sikur të prirur të kritikojmë dhe të thumbojmë gjithmonë tjetrin, pavarësisht arritjeve që mund të jenë bërë. Tani në aspekt kësaj që a duhet të bashkëpunoj, me siguri edhe vetë agjencioni ka paraparse, edhe unë në disa emisione edhe kam deklaruar hapur këtë çështjen e bashkëpunimit dhe pa dyshim që duhet, edhe më duket edhe vetë drejtori e deklaroi hapur që do të konsultoj dhe do të fusë konsulent të vazhdueshëm në këtë agjencje, me që vetë drejtori nuk është, dhe me thënë, albanolog, nuk është i fushës, po pa dyshim që ekipin me të cilin a i do të bashkëpunoj dhe do të mbikëqyrë në barvajtjen e gjithë punës agjencis, duhet të jenë albanolog. Dhe pa dyshim që janë të parashikuar, besoj që mund të flasin Zotri Tahiri më gjërësisht për atëme me kompetenca për atë se a janë para po kush, për besoj që janë para dhe qështja e punës zbatimit konkret, sepse duhet ta kemi parasysh që tani ballafaqohemi me një sfidë vërtet shumë të madhe. Ti lëm anash qështjet çfarë duhet të jetë më mirë. E kaluara shkoj, u bë si u bë, tani ne duhet të shohim çfarë do të shohim përpara. Domethënë nga gjendja aktuale që jemi, nga gjendja momentale duhet të shohim si ti të kalojmë këto çështje probleme apo si ta ballafaqojmë këtë sfidë të madhe që po na pret. Nuk është një punë shumë e lehtë sepse e pam vetë edhe nga vetë emërtimi vetë shtetit së pari. Domethënë që bëhet fjalë për një emërtim shumë të vogël apo çështja e emërtimit të letër njoftimit për katësia etnike. Të gjitha këto do të thonë, ndoshta prej një togu të vogël,
mund të hapet një problem shumë i madh. Domethënë nuk bëhet fjalë vetëm për një përkthim i hëpërhëshëm dhe jam plotësisht dakord me atë që tha se parafolsi që vetë shqiptarët e kemi së pari në problemin dhe padyshim që këta ky ekip i cili do të jetë në agjencinë dhe një ekip i cili vazhdimisht do të mishërohet edhe do të zgjerohet edhe me kuadër më të gjerë do të kenë për qëllim dhe për detyrë të trajnojnë së pari njerë kuadrin i cili vetëm se është më i punësuar në administratë sepse këta drejt për së drejti kanë do të ballafaqohen me çështjen e përkthimit apo edhe të hartimit të teksteve në gjuhën shqipe dhe këta do të jenë të trajnuar me një trajnim të vazhdueshëm nga ekipe që do të formojë agjencia. E tani ata së pari njëherë duhet të hartojnë një plan programe. Çfarë duhet të trajtohet dhe si duhet të trajtohet, por edhe para se të trajtohet, ky njëherë duhet të bëhet një lloj testimi apo analize për të parë sepse pa e ditur çfarë problemi kemi konkretisht në teren, pavarësisht ja unë konkretisht jam marrë me hulumtime të terenit, por gjithsesi nuk kam hulumtuar në secilin institucion dhe secilin individ. Kur u bëhet një testim i drejt për drejt të gjithë individëve të cilët vetëm se janë më të punësuar, do të shihet kërkesa dhe nevoja çfarë konkretisht duhet cilit individ ti ushtrohet apo ti trajnohet dhe kjo do të bëhet natyrisht me ekipet të cilët do të jenë nga profesorë universitet. Natyrisht, universitar, të cilët do t'i trajnojnë në fushat të vazhdueshme, në profilet të vazhdueshme dhe pastaj varësisht prej nivelit të arritjes të individëve, do të mund të ndahen edhe kompetencat apo përgjegjësitë që do t'i kenë ata, sepse jo gjithmonë, për shembull, ndoshta tekstet më të vogla, ndoshta mund të kenë një përgjegjësi pak më të vogël, po koha apo hapësira që mund të jepet atyre edhe për të konsultuar me konsultime të vazhdueshme me specialistë të fushës do të jetë më e lehtë për tekste më të vogla kurse ata të cilët do të kenë arritje apo kanë nivel më të lartë të njohjes së gjuhës shqipe do të mund të jepet edhe tekste më të gjata apo edhe të niveleve të përkthimit simultan apo edhe çfarë do të qoftë edhe konsekutiv. Po patjetër. Zonja Leta, gjithë kjo që u thash në atë pjesën ta themi kushtimisht teorike. Ju vini nga baza, të them nga pjesa nga praktika si specialiste e përkthimit, çka për ju konkretisht do të thotë fillimi i punës së agjencionit për zbatimin e ligjit për gjuhën. Përgjegjësime e madhe, sigurisht, sepse gjithmonë përkthimi është një proces i cili të shpihet tek finalja, të shpihet te përkthyesi dhe fatkeqësisht, edhe pse ne jemi mësuar vazhdimisht të akuzojmë përkthyesit, përkthyesi nuk bën ose përkthyesi është fajtori kujdestar për të gjitha rastet, duhet të kthehemi pak edhe ke ana e profilit të profesionit të përkthyesit, sepse një përkthyes investon në vete, një përkthyes përsoset. Flas për përkthyesit profesionist, përkthyesit që japin kanë për kushtimin, mos them gjithjetën, ja kushtojnë përkthimit me ato që shkojnë nëpër konferenca ndërkombëtare, me ato që ndjekin trajnime të specializuara të fushës, me ato që kanë atë rrjetin e kontakteve me përkthyesit e vendeve të tjera, të rajonit, të Evropës, po edhe kështu më gjerë. Ne flas edhe në emër të Shoqatës së Përkthyesve të Republikës së Maqedonisë, e cila ekziston 5 vite. Bëjmë çmos, bile në bashkëpunim edhe me institucionet kompetente për të bërë një falloj filtrimi të përkthyesve, themi, që të gjedhim më të mirën e mundshme, sepse një përkthyesi nuk mund t'i japni të gjitha fushat, po atë pikërisht që e përmendi edhe Ajteni. Do të thonë, mund të qelloj një fletë ta bësh ideale, mirë po nëse është edhe një fushës të fizikës ta zem, nuk mundet çdo kush ta merr atë hapë dhe atë guxim ta bëjë. Ne shkohet në atë që ti je përkthyes mund t'i bësh të gjitha, ose tjetra gjë. Kam përshtypjen se në opinionin shqiptar, sidomos në opinionin shqiptar, se edhe te fusha të tjera, të gjuhë të tjera, thuaj se është gjendja e njëjtë, një bilingualist, më thënë, një njeri që i fletë të dy gjuhët, me automatizëm e quajmë përkthyes. Përkthyesi ka edukimin e sakt, ku duhet ta bëj, ka përkushtimin e sakt, prandaj edhe vim te ajo pjesa e punojësve administrator. Nuk e di. Unë shpresoj se të vërtet do të ketë përkushtim. Do të trajnohen ato kuadro të arshme, sepse është shumë e vështirë. Unë vetë punoj me student, mbaj pikrisht lëndët e përkthimit konsekutiv dhe simultan, ato që i kam praktik, është përditshmëria ime, ballafaqimin e konferencat, me seminaret dhe të gjitha, dhe më vjen keq që
Njohja e gjuhës sonë është aq e varfër dhe gjithmonë ua them edhe studentëve të mi, që të dim një gjuhë të huaj, fillimisht duhet të nisemi nga vetja, të dim gjuhën tonë. Na pret shumë punë. Hapja agjencisë disin hap edhe shpresat. Unë shpresoj se vërtet seriozisht më në fund ato mos them qyravitjet tona, por ato ankesat tona ishin disin në ajër. Gjithmonë kishim ne ato ankesat filan diçka e nuk është bërë në rregull ose institucionet, harmonizimi i titujve të institucioneve nuk është më rasti të përkthej të gjithë programin e qeverisë në gjuhën shqipe. Një program voluminoz mbi 100 faqe. Imagjinoni, e ndjeva veten sikur po bëj një foshnjë të re, sepse më duheshte në institucion me institucion të shkoj, plus ku shkoja në faqen zyrtare e keni ndryshe. Në faqen në ndonjë artikull gazetaresk ndryshe, gramatika e thot krejtësisht ndryshe dhe vjet në pozitë përkthyesi këtë të pyes, çfarë të bëj? Vazhdimisht kemi bërë kokçarje dhe kemi shqetësuar edhe profesionistët e fushës, sidomos te katedra. Ja, i tenin e kam dëshmitar që zakonisht jam konsultuar si ta vë finalen, pse kështu, sepse nuk mundet qoftë edhe përkthyesi, me përvojën në fund fundit ta vendoj si ti kujtohet, por ka rregulla eksakte, sepse ne këtu bëjmë gjithmonë atë gabimin. Gjithmonë nisemi me ndikimin e slavishtës, të them, ose ndikimit të maqedonishtës, ose ndikimit të anglishtës, italishtës, se duhet ta kemi parasysh. Kur përkthem nga anglishtja, maqedonishtja dhe gjuhët e tjera në Shqip, ne me automatizëm i nështrojmë rregullave rigoroze të gramatikës së shqipes. Dhe kundërta, ani se maqedonishtja nuk ka rasa, neve ja vëmë andaj folje na dhe i lidhim, i rregullojmë, do të thonë, të bëhet shqipërimi i duhur i dokumenteve, të tingëllojmë shqip. Jo, unë kur ta marr atë e di që është teknike, është bërë mekanike dhe nuk ka asnjë kuptim bile, është e vrazhdë dhe përveshin. Qoftë ta ndëgjoj si deklarat, qoftë ta marrësh si dokumentacion. Ka norma, normal. Kemi edhe problemin e terminologjisë, fatmirësisht kam pasur edhe atë lëndë të mund të omëcoj studentëve të mi të terminologjia profesioniste, ku vërtet kemi munges, sepse kemi edhe atë mirën tonë që jemi të përhapur në disa teritore dhe të folme tona janë gjithandej. Kemi të Shqipërisë, kemi të Kosovës dhe gjithmonë e marim o të Kosovës si të mërqen ose të Shqipërisë. Mirë po, ne të dhëtë jemi të vetishëm se Shqipja është një, gjithë më më ndodhe dhe më vjen shumë keqë kur duhet të apërgjigje bashkë qytetarve të mi, me thotën, Kosovski, më thonë, në Kosovë, e thëmë, shikoni, Shqipja ka një gramatik, e të gjithë atë Shqipe në mësojmë nga janë gramatik nga të regullat drejtshkrimore. Gjithsesi se puna e përkësysi që dojë do tjetë në shënjesër të opinionit, po edhe nga kureshtja, tani më kaloj një periudhe dhe kur u bë zyrtarisht ndrimi i emrit të shtetit dhe ende në përrjetet sociale parashtrojmë pytje shumë serioze se cilë është forma më e drejtë, është Macedonia e Veriut apo Macedonia Veriore? Po, tash po flas me kompetenca, sepse dhe mua më është parashtuar disa herë kjo pyetje dhe kam dhënë deklarat. Si pas natyres e gjuhës Shqipe, dhe më thënë, natyrisht që Shqipe e ka të dyja variantet, po si pas natyres e gjuhës Shqipe, forma më e sakt është me emër në emërore plus emër në gjinore, dhe më thënë Macedonia e Veriut. Dhe theksi të jetë jo e Veriut, po e Veriut, sepse ne edhe aty një gabim ishtem, edhe në theks. Format me mbiemër, do me thënë Macedonia Veriore, më shumë përcaktimin të brendshëm teritorial të Macedonisë, për shembull zona, ja Shkupi ndodhet në Macedoninë Veriore, do me thënë në pjesën veriore të Macedonisë, dhe kurse forma e Veriut përcakton tamam emërtimin e institucionit, të vetë shtetit, dhe prandaj kjo është forma e sakt. Dhe format i kemi ne të gjitha, edhe për shembull edhe nëse i kërkojmë në për atlase, edhe në drejtshkrim i kemi të dyja format e paraqitura, por shumë bukur trajtohet aspekti gjuhësor, për shembull kur thuhet Amerika e Veriut dhe Amerika Veriore, ose Korea e Veriut e Jugut, dhe në këto raste, kur bëhet si emërtimi shtetit, dhe më thënë emërtimi shtetror bëhet me e Veriut, apo e Jugut dhe jo Veriore dhe Jugore. Do të thënë kjo është forma e saktë. E tani nëse dalim në aspekt si të themi të ekonomizimit të gjuhës, ajo më është krejt diçka tjetër. Nëse flasim për çështën e ekonomizimit të gjuhës, më e lehtë do të kishte qenë nëse pranoheshte forma Maqedonia Veriore. Për cilën arsye? Për shembull, nëse themi qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Domethënë kemi s përsëritje sepse është prapë një gjinore, prapë edhe një gjinore tjetër. Në këtë aspekt kjo është ajo vështirësia dhe ndoshta do të kishte qenë mirë të pranohet
forma me veriore, por në aspekt gjuhësor, nëse shojmë në aspekt regulativ, atyre është kjo që është pranuar tash dhe prandaj duhet të pajtohemi të gjithë me këtë emërtim, sepse kjo është forma e saktë. Zoti Ahmet, ju jeni kështu rregullisht të themi si një kritikues pozitiv, sidomos në rrjetet sociale, për gabimet të drejtshkrimore dhe të kësaj natyre të emrimit, të cenimit të gjuhës shqipe. Po, ne gjithë jemi dëshmitarë se gjuha në praktikë është bërë një oqean, një xhungull e çuditshme është bërë, sepse gjithkush merr të drejtën të shkruaj ashtu siç i kujtohet atij. Jo më pak se një muaj apo një muaj e gjysmë ne patëm rastin në një media televizive kur të zëmë Blazhena Majka ishte përkthyer nëna e Sheqerosur, ishte fjala për nën Terezën. Para mendoni ju tani Blazhena Majka, nëna e Sheqerosur. Është një skandal i papare. Po të bëjmë një evidencë gjatë ditës, vetëm në për portale, në për gazeta elektronike, sa gabime bëhen, sa çoroditje. Është marramendse është kjo gjë. Prandaj ne duhet të jemi të vendishëm që t'i luftojmë këto gjëra. Mua nuk më habit normalisht një njeri i pashkolluar, njeri i paarsimuar, po kur gazetarët që thiren si njerës të shkrimit, si njerës të informacionit, të dijes, të përhapjes e tyre, kur ata bëjnë gabime të tjilë, ne faktikisht promovojmë një model shumë negativ për opinionin, sepse mediat janë një institucion edukativ, dhe me thënë ne përhapim edukat gjusore, të kata që e ledzojnë, po kur ata plasojnë gabime, nga më të ndryshmet, nga më çoroditset, atëherë kjo vërtet është shqetësuese. Ne duhet luajmë rol shumë aktiv të gjitha institucionet, që nga institucionet arsimore, pra nga shkollat, nga fakultetet, teatrot, kudo, në për filma, me aktore, kudo, që ne të jemi shembull, të promovojmë pra modelin pozitiv se si gjuha duhet të flitet, të shkruhet dhe të shqiptohet. Kolegja shumë bukur e tha që ne nuk arrim ta njëherë ta themi veriut, jo veriut, se njeriut, jo njeriut. Këto janë gjëra që vrehen. Po thuaj se secili person, varësisht nga cili region vjet, mund ta identifikosh atë shumë lehtë se prej nga është. Strugani diktohet që është nga Struga, i Tetovari diktohet që është nga Kosovari, po ashtu. Po këto duhet të evitohen këto gjëra, sepse kështu nuk shkon. Ne para së gjithash duhet të krijojmë atë ndjenjën e dashurisë ndaj gjuhës, sepse çdo gjë meriton dashuri të ketë. Ne si shqiptar duhet të dëshmojmë se e duam gjuhën tonë, sepse vazhdimisht ne duke i fajsuar të tjerët se na i ndalojnë, na i përbuzin, nuk është për mua ajo shqetësuese, aja do ta pranoj apo do të, por mua është shqetësuese kur vetë një shqiptar heq dorë ose e fyen në mënyrën më vulgare gjuhën e vet. Kjo është shqetësuese. Prandaj ne duhet të heqim dorë nga këto gjëra, të jemi të kujdesshëm maksimalisht që gjuha shqipe të jetë ashtu siç meriton. Zotë të erës, do menë se agjencin do të apretë shumë punë, një punë shumë serioze dhe këtë gjëhet do të apërsëris që do tjetë në shënjesët të opinionit të puna e saj do të kërkojë të jetë transparente. A ka afate kohore se deri kur duhet të bënë dhe punësimet pas emrimit të drejtorit, se kur do të ekipohet agjencioni, se dhe këtu në opinion ishte një prej vrejtjeve më të më dhanë se me formimin e këti agjencioni do të duhet të punësimi një numërit të konsiderueshëm të përkëstivjesëm. Emrimi i drejtorit të agjencisë sigurisht që është një hap fillestar. Dhe ne të gjithë mund të konstatojmë se është një përgjithësitet e madhe e drejtorit, sepse kryesisht do të mbaret nga kapacitetet e drejtorit, nga përgjithësia dhe vizioni i drejtorit për të themeluar me të gjitha ato elemente, me të gjitha ato përbërje ekipore të agjencisë e cilat do tjetë në shërbim të zbatimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve. Konstatimi im është, po besoj se të gjithë ne do të pajtohemi se detyrë prioritare e agjencisë dhe drejtorit dhe agjencisë është që të krijoj një sistem pune në agjenci me një përfshirje shumë dimenzionale nga shumë qendra, qoftë nga vendi në Republikën e Maqedonisë së Veriut, qoftë nga Shqipëria apo nga Kosova. Problematika është që ne mund të themi se shumë shpejt mund të zbatojmë ligjin për përdorimin e gjuhës, gjuhën standarde shqipe,
pa shumë gabime, dhe nga ana tjetër në këtë drejtim të sigurisht që shumë kush i frigohet kur bën përkthimin e gjuhës shqipe, sepse do të ndeshet në kritika. Unë dëshiroj të inkurajoj të gjithë në drejtim të asaj që kritika u zhvillim, dhe ne duhet të jemi shumë të hapur në kritik, sepse vetëm duke bë procesin antagonist drejt standardizimit të gjuhës shqipe, ne shumë shpejt do të vim deri në standardizimin e gjuhës shqipe. Dhe në këtë drejtim, sigurisht që agjencia duhet të parashëh një ekipim shumë kualitativ të kuadrit. Nëse do të arrijë drejtori të bëjë një ekipim shumë kualitativ, nëse do të arrijë drejtori të bëjë një strukturë kualitative të përgjithshme në aspektin e zbatimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve, ai do të arrijë sukses. Sepse nuk mund të presim vetëm nga drejtori suksesin e zbatimit të ligjit të gjuhës. Ne zbatimin e ligjit për përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe dhe gjuhës standarde shqipe do ta kërkojmë nga struktura e agjencisë, por gjithashtu edhe nga vendosja e një sistemi komunikativ mes qendrave të ndryshme me përvoja të ndryshme. Sigurisht që gabime gjuhësore do të kemi, dhe ato do të jenë të paevitueshme, sepse unë ato e vërej në gjatë gjitha materialeve që vinë në procedurën qeveritare. Në këtë drejtim, sekretariati i Liçvanës i qeverisë jep vërejtjen kryesore, flasim për gjuhën maqedonase, vërejtjet kryesore janë gabimet gjuhësore që duhet t'i bëjnë në materialet e tyre. Të më thënë që edhe agjencia duhet të, që dhe t'jape mendimin bi përkthimet e ndryshme, bi materialet e ndryshme, do të jep një shtytje të përshpejtuar në drejtim të standardizimit të gjuhës shqipe. Kuptohet, dhe unë jam i thari idejës që punësimet në agjenci duhet tjenë edhe tërheqse në përputhje me pagesën, sepse nëse ne shkojmë me iden që pagesa e të punësuarve në agjenci qëtë në një mesatare dhe jo në një mbi mesatare, atër sigurisht që nuk do tjetë tërheqse edhe për kuadrët e cilet posedojnë kapacitete dhe kualitete në aspektin e shtytjes, në aspektin e zbatimit e ligjit për përdorimin e gjuhës. Unë dua të them një konstatim se qeveria ka dëshmuar një proces pozitiv, pa ngarkesa, por është e pozicionuar në drejtim të afirmimit të gjuhës shqipe, në drejtim të zbatimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve, dhe në këtë drejtim nuk kemi pas deri tani mund të vërejmë se gjuha shqipe nuk ndeshet si gjuhë e cila është që do të ndikoj negativisht apo do të prish raportet, po është e kundërta. Për momentin, do t'i ofron. Dhe nuk e rrezikon maqedonishtën mbi të gjitha, se këtu është problemi i tyre. Por duhet që të gjithë të përqendrohemi në drejtim të asaj që gjuha shqipe sa më shpejt të gjejë zbatimin e saj në të gjitha institucionet. E kjo mund të vi vetëm me një komunikim të mirë, por kuptohet që edhe mediat ju një rol shumë të madhë në këtë drejtim. Dhe mediat duhet të kenë emisione më të shpeshta në këtë drejtim, kryesisht me njohës të gjuhës shqipe, me njohës të gjuhës standarde shqipe të cilët dhe t'japin vërejtet profesionale në atë drejtim që duhet. Ujësërë shajte në Zotri Hani si reprezenti i qeveris disa herë theksoj se do të kërkojnë kuadër cilësor, kuadër meritor, përgjegjës që do të punësojnë në agjencim për zbatimin e ligjit të gjuhëve. Ju si profesoreshë vini nga katedra, nga baza ku studentët aty mbarojnë studimet. Disponon Maqedonia me kuadër cilësor sa i përket filologëve, albanologëve, apo përkthyesve si ti quajnë me një term të përbashkët? Mund të themi që po, pavarësisht që ne po e përsërisat e që thash jemi të prirur gjithmonë vetëm të kritikojmë, Maqedonia ka një numër të madh të njerëzve të kualifikuar, të profesionalizuar mirë dhe që janë cilësor në drejtim në këtë fushë, po natyrisht që ka edhe një numër më të madh të
të njerëzve të cilët nuk janë të kualifikuar mirë, apo nuk janë aq cilësor sa që edhe duhet të jenë. Prandaj, detyra e agjencisë është pikërisht të përzgjedhë njerëzit më kompetent dhe jo të mjaftohet vetëm me 4-5 veta. Domethënë, kjo është ajo, nëse fillimisht mund të fillohet me një bashkëpunim edhe shumë bukur e dëgjova edhe tha edhe zotri Tahiri që do të bashkëpunoj vazhdimisht dhe kjo është edhe ideja ime gjithmonë edhe këtë. Kam thënë që është mirë jo vetëm të mbyllet me një rreth prej 4-5 vetash, por të ketë një bashkëpunim të vazhdueshëm dhe të zgjerohet kohë pas kohë edhe me profesionist nga praktika, sepse nga praktika dalin çështjet edhe problemet dhe aty ndeshemi me atë që si duhet të zgjidhen këto probleme dhe nuk është se nuk mund të gjehet zgjidhja. Probleme do të ketë, gabime natyrisht që në fillim do të ketë, të gjitha ato e themi dhe e themi me një bindje të plot, por puna është se tani më ka ardhur koha që fillon të krehet apo të pastrohet Shqipja nga këto gabime që kanë qenë të deritanishme. Së paku një herë, nëse fillon dhe punon ekipi në agjenci në mënyrën më të përgjegjshme dhe fillon të trajnojë atë që nuk kanë pasur mundësi deri tash t'ju ofrohet administratorëve apo përkthyesve nëpër institucione të ndryshme, tashmë do ta kenë këtë mundësi dhe natyrisht që me kalimin e kohës, me një afat kohor ndoshta edhe më të gjatë, do të shkojmë duke u mbindërtuar, duke u nivelizuar gjuha standarde shqipe dhe natyrisht edhe çështja e terminologjisë atë që u përmendë edhe pak më parë do të shkojë edhe në harmonizim. Dhe këtë do ta bëjmë duhet të bëhet apo do ta bëjmë, por domethënë duhet të bëhet edhe në bashkëpunim të vazhdueshëm edhe me Shqipërinë dhe Kosovën, pavarësisht që një numër i madh i termeve të fushave terminologjike të ndryshme në Kosovë dhe në Shqipëri përdoren ndryshe. Por, jo gjithmonë ne duhet të marim si model pa tjetër gjithmonë kushtimisht vetëm modelin që është në Shqipëri, sepse jo gjithmonë edhe ata kanë vetëm 100% të drejtë, sepse edhe ata marin variante apo modele që janë në të shumë të në rasteve nga italishtja, apo kove të fundit edhe nga anglishtja, kjo mund të bëhet edhe në bashkëbisedim apo ndër mes gjuhëtarëve me konsultime, sepse të gjithë gjuhëtarët kemi më raporte me gjuhëtarë edhe nga Shqipëria edhe nga Kosova dhe mund të merren terme të përkatëse të cilat i përgjigjen fushës përkatëse, sepse jo edhe ndarja për shembull institucionale apo çfarë do qoftë që është apo administrative që ndodhet në Shqipëri përputhet plotësisht me ndarjen apo çështjet administrative që ndodhen në Maqedoni dhe për këtë arsye duhet të harmonizohet ndonjëherë edhe të gjehet forma apo të krijohet forma që është autentike origjinale që është vetëm për Maqedoninë dhe kjo do të bëhet natyrisht në konsultimin e specialistëve të fushës të Maqedonisë së Veriut bashkë me gjuhëtarët e tjerë edhe nga Shqipëria. Zonja Luleta, zbatimi i ligjit për përdorimin e gjuhëve fillimisht dhe me sukses tani për tani po zbatohet në parlament dhe në qeveri, ku jeni edhe ju. Është zmadhuar pak obligimi juaj, ja dilin në kryet që ti mbaroni të gjitha obligimet që dalin duke filluar që nga përkthimi apo stenogramet edhe përkthimi aty për aty, drejt për drejt. Aty për aty, drejt për drejt. E ndërgjova dhe deklaratën e drejtorit të sapo emëruar, përmendëm edhe këtu disa herë, koha afatet. Është ankthi të merri i përkthysit. Më thënë, në regull, puna institucionale, puna e profesionistëve me atë ndihmën e tyre, koha është faktor më i rëndësishëm për një përkthys, sepse hipet afat. Këtu, kaq ditë ose kaq orë duhet jetë gati. Imagjinoni në atë presion kohor ju të punoni. Edhe përkthyesi ideal të jeni, edhe nuk e di, të keni gjithë fjalorët e mundshëm në kokë. Ta them se ne nuk kemi fjalor. Patjetër të përdorim me fjalor elektronik, këtë ta përmendim si mjete të domosdoshme që duhet ta ketë agjencioni në të ardhshmen, përveç që do të furnizojë fjalorët elektronik, ka edhe programe, softvere të posaçme, që licencat e tyre kogja kushtojnë edhe një përkthyes individual nuk mundet vetë i paguaj, se flasim për shuma për 600, 800, pa 2000 euro e tërma, për një licencë të një trados të zëmë, që e, me përgjysmon mundin teknik, flas anën teknike të përkthimit, mbushet memoria dhe ashtu përshpejtohet procesi. Ati nëse vazhdon me atë fjalorin e vjetër, i bie cilës faqe, cilës fjalë, këndeja dhe nuk i ke veglat, janë veglat e përkthimit të domosdoshme, ashtu siç është kabina, edhe janë kufjet ku shkon në një konferencë përkthimi që i duhet një përkthysi simultan, ashtu i duhet edhe
edhe përkthyesit aty për aty ku do të bëj transkriptimin, që dhe transkriptimi kur do bëhet, sidomos i emrave që kemi diskutim më vete, por veglat e përkthyesit jenë aty për aty, sepse koha mundet të bëj gabime trashanike, një përkthyes dhe pastaj të del gjithë ajo kritika e madhe e përkthyesit nuk bën e kështu. Hajde ti motivojmë përkthyesit. Ti shpërblem ata përkthyes të cilët vërtet janë me përkushtim e bëjnë punën e tyre. Jo, fatkeqësisht ne jemi mësuar edhe si opinion, po edhe ne edhe në mesin ton të përkthyesve të komunitetit ton flasim këtë përkthyes këtu njerëz. Po shikoni ato raste pozitive, ato njerëz që vërtet e kryen punën e vet si duhet dhe ato nëse i shpërbleni një herë, do të motivoni të tjerët të shohin se vërtet mundet shembuj pozitiv të kemi më shumë se sa kritika. Zotëri Akmeta, jeni optimist se kemi kapacitet brenda nesh? Unë nuk e përjashtoj mundësinë që të ketë edhe sigurisht që ka, po problemi është që vështirë ata njerëz dalin në sipërfaqe. Është krijuar një lloj filtri, do të thoja, institucional. Për fatë ke që tani zdua mund ta egzageroj atë shumë, por duhet të lirohemi ne nga partizimi. Gjërat që kalojnë në filtrin partijak, asë një nuk sjellin rezultat. Sidomos kur bëhet fjalë për çështjen e gjuhës, ne duhet të lirohemi ato. Pavarësisht se cilit tabor partijak apo politika, ideologjiki i takon, ne duhet kuadrin e mirë ta favorizojmë, ta nxjerrim në sipërfaqe. Ja japim të gjitha mundësi që ai të vinë në shprehje dhe gjuha shqip, në fund fundit gjuha shqipa i bën der një njeri i tillë, dhe njerëzit të cilët nuk janë në gjendje që një fjalita ta thonë pa gabime, nga 10 fjalet që i thotë ai 7 i ka gabim, unë nuk e di me ata njerëz çfarë, dhe janë të papërmirësueshëm, edhe kur u thua ata janë shumë agresiv janë. Dhe nga këta njerëz ne duhet të lirohemi, sepse fundja gjuha shqipe i përket secilit shqiptar, dhe ai kur i plasohet opinionit, kur i jepet një model, një shqip folës, ashtu si duhet, është luan rol edukativ ai, ndërkaq një shqip folës i keq, ne mund ta dim çfarë pasojë është ai, një fëmijë, një nxënës kur i dëgjon ta zëm gjatë emisionit apo gjatë një debati, sepse ne të gjithë kemi mediat në shtëpi, qoftë televizorin, qoftë rrjetet sociale, ku diun cilat, dhe në një farë mënyrë ata viktimizohen nga shqip folësit e këqij. Dhe pra qëllimi është që kuadrin e mirë ne ta përkrahim dhe ta nxjerrim në sipërfaqe, sepse ai do ta jap kontributin e vet aty ku e ka vendin dhe jo të treten atje kot, vetëm kalojnë vitet, koha dhe ata askund nuk i kemi. Leta, jeni agresiv, pranoni kritika? Absolutisht po. Ne nuk jemi të pandrejtshëm, më thëmë, çdo gjë ky është procesin, edhe vetë përkthimi, domethënë materie. Zërin do ma dëgjosh për shembull. Kam pas përvojë edhe në parlament kam punuar, më thënë politikanët e dinë më së miri, lloj-lloj karakterit të folurit, lloj-lloj të folme, domethënë shqiptimi, drejt shqiptimi, artikulimi, pa artikulimi, më thënë, është e tmerrshme dhe ti arrin sërish, prandaj edhe gjithmonë ma them edhe kolegëve, një përkthyes i keq mund ta bëj folsin më të mirë të tingëlloj keq e më keq, por edhe kundërta, një përkthyes i mirë mund ta bëj edhe folsin më të keq të duket i jashtëzakonshëm, i mrekullueshëm kur ta ndëgjoni. Roli i përkthyesit është vërtet i rëndësishëm dhe ne duhet të mësohemi që të bashkëtojmë dhe të bashkëdijmë deri diku me përkthyesin. Pse e them këtë? Sepse përvoja ime mbi 15 vjeçare në fushën e përkthimit, thuajse përditshmëri e kam, na më sjell në atë përfundim se vetëm të huajit edhe ndërkombëtarët na respektojnë. Në fund të konferencës ato kur nuk harrojnë të thënë faleminderit për interpretuesit përkthyesit që i kemi në fund të sallës. Kohën e fundit, fatmirësisht, dëgjoj edhe nga tanët, sikur zën të japin atë mirënjohjen dhe atë allkën e domosdoshme që e kanë përkthyesit. Ne jemi gjithmonë të padukshëm, jemi atje taj skaj, taj qoshi mirë, po jemi atë që domosdoshëm, se me një përkthim gabim mund bëhet edhe luftë. Me një përkthim të gabuar mund të shkojnë të ketë edhe konflikte të përmasave, si që ka pasur edhe raste të mëdha shembuj në përbot. Mirë po, derisa të arrim në këtë nivel të vetëdijesimit, mendoj se do të duhet kohë, por ja, rasti është ideal, edhe mundësia është e jashtëzakonshme, që vërtet gjërat, të gjitha ato kuadratet e kompozicionit të mblidhen dhe vërtet ne të japim më cilësi.
mjaft më partizim, vetëm të dhe përmendja diçka, më erdi ashtu rastësisht duke përmendur partizimin, ish ministri i arsimit i ndjerë më tash, kur kam punuar në një televizion lokal, më pat të anulljet, i mahnitur nga puna ime në përkëthimin simultan, tha, je ja zakonshme, tha, ti duhet jesh me pa tjetër pjese e sistemit, thash, më vjen kesh, po sistemi juaj edhe në përkëthim ka parti, edhe kështu pasaj mori pak si anakdosi kështu, po mua më vinte vërtet kesh, sepse ishin kohra dhe gjyra që akoma etiketoa ishte përkëthimi me parti, jo përkëthimi me profesion. Vyta, më falë, që po të ndërprej nga kjo përvoje ju tja 15 vjeçare si specialiste përkëthimit, sa i nevojitet një kandidati, një personi, sa ko i nevojitet për ta kryer punën me sukses? Kogja ko, katedra e gjuhës Shqipe në bashkëpunim me qeverin, jo me këtë strukturë qeveritare, para 10 vitesh, në 2008 mendoj, më korrigjoj te nëse jam gabim, në bashkëpunim me British Council, organizuar një kurs 9 mujor, ku ishte kurs intensiv, apo sfafat, vetëm për punojësit e administratës, dhe me thënë, punojësit në institucione shtetërore, ku profesionistë të fushës vërtet u moran me përkushtim dhe ishte nën mujor, dhe me thënë prej aty dolën të kualifikuar për këthysit dhe prej atyre bëm seleksionimin e edhe të interpretve, dhe me thënë për përkthime konsekutive dhe simultan që nga 100 e diçka nuk di fiks numrin, vetëm 10 arritën të jenë interpret, se një të gjithë mundet të bëjnë edhe punën e interpretuesit edhe të përkthysit, sepse një përkthysi mirë mund mos jetë një interpreti mirë, edhe kundërta, sepse aty ka shkatësi dhe zotësi të tjera. Kështu që unë shkoj në ato që duhet pa tjetër të ketë edukim, të ketë fakultet, fakulteti ta e bazën, sepse vula nuk të bëmë për këthys. Të ne ka pasur një kohë dhe të abuzimit të vullës, të kështu me bilje të plot, të abuzimit, fare fisi i këti, i asaj, dhe nga profilet të ndryshme, njërzit më vinë me vullë dhe thonë, ja, su të kjo vlastën përvedu, va që edhe të tjera të vjen keq, se ka shumë rastet të tila, po besoj se do të bëhet filtrimi i dukur, seleksionimi i dukur, dhe do të vi në fund të ditës të gjithë këtë e bëjmë për një shqipe sa më të pastër, dhe të japim përgjithsi dhe të japim përgjigje atyre që presit të nga ndëgjojnë të gjithë pastër shqipe. A keni probleme dhe nga të ashtu quajturit Google Translate për këtë? Dole mune aty ku haro. Dhe të lidhë këtë me fjallorët elektronikë. Skandali, skandali. Dhe me thënë, si qishte rasti që përmendi parafolësi, kemi pasur edhe hajvarin e zemrur, ose lutajvare, kështu skandalet të tila të të mershme, sa që nuk i pranon bilema sakrim të gjuhës. Macedonisht, operas dhe baletit, vetë bishkrimi i makedonska opera e baletit. Po, edhe bishkrime, mësujmë për në sintakse gjyra tje, po bishkrime kështu aty për aty që është skandaloze, bile të masakruar deli në atë fushë, që të shonë as Google Translate nuk e bënë këtë gjë, të tishmangemi Google Translate. Mos bëjmë mos se besoni në kategorinë e përkëthimit është një loj përkëthimi që thuat, është përkëthim mekanik, ose mashin s'ko prevedovanje, që ta silë të përkëthysi për mua është degradimi profesionit një në ratë të parë, edhe thot ti regulohe, e ka borë Google ti regulohe, si ta regulohe kërë e o 10 fish të je, konstruktin e fjalis nuk e ke kërkundi, shkojt në atë që. Mirë po, në të ardhmen, të investohet në ato softverat që thash me ato licencat, në ato programet që do të ketë memoria të pasur të atyre programeve dhe do t'i lekcohet puna përkëthysit. Dhe Google-in ta marin vetëm e vetëm për një konsult. Unë Google-in për vete e përdor për një nocion, ku nuk e kam të qartë, edhe hy të gjitha faqet e mundshme shqiptare, në Shqipëri, në Kosovë, po pastaj pyesit ato të fushës, ja hapur, po deklaroj, kush lidhet me gjuhën, le të futet e ato grupet e diskutimit gjuha shqipe pa gabime, diskutimet e gjuhës, le t'i marim për basë, se aty vërtet mësohet, mësohet shumë nga regullat e dreqkrimit. Ne, sikur kemi frikë, të thamo, se sikur nuk kemi kurajo, sikur vuem nga ajo, qëfar do të thënë të tjerët, nëse hapur i flasim gjërat, nëse ne diskutojmë dhe pranojmë kritikat, po edhe në opinion, edhe në ato rjetet sociale, të themi, më thënë mu, shpesh e lulleta, si mund është ti, ti e shka që gatshme dhe e pritu për debatet ti, shiko 70 komente të arin, vetëm për këtë, unë për këtë jam e hapur, ne të gjithë mund të mësojmë nga njëri tjetëri, a që më tepër, që tash është momenti, gjua të jetë aty ku e ka vendi. Dhe në fakt, më falj, vetëm desha të ndërhy, dhe në fakt nuk duhet tani kjo agencia të lejoj që njerëzit të cilët nuk e njohin fare Shqipën të përkthejnë.
Domethënë kjo është sepse puna e përkthimeve me Google është bërë apo përkthimi edhe mekanik sepse ka edhe përkthime të asaj natyre që vetëm është hapur fjalori nga ndonjë njohës i cili ndonjë mosnjohës fare i shqipes ka sjellur në përkthime mekanike të mos lejoj tani që njerëz të atill të përkthejnë. Prandaj duhet të bëhet përzgjedhja, testimi, selektimi dhe trajnimi i vazhdueshëm i përkthyesve. Duhet zotëri Ameti të ketë përgjegjësi me siguri. Normalisht përgjegjësia para gjithash është individuale është. Pastaj është edhe institucionale. Tashmë edhe me sanksionet, natyrisht që do të jenë. Tani më do dihet edhe adresa se ku do të drejtohet edhe vërejtja. Gjithë qëllimi është me të dëgjojmë të menduarit shqip ta kemi. Jo vetëm fjalët shqipe ndërsa sintaksa të menduarit maqedonishtjet. Unë kam përshtypje se disa njerëz flasin maqedonisht vetëm me fjalë shqip. Kjo është shqetësuese është kur të shfaqen njerëz të tillë. Kjo luan rol shumë negativ luan në shoqëri. Zotri Tahir, a ka kërkesa se për unë për ceka dhe pak më parë që tash parlamenti dhe qeveria filluan dhe të zbatojnë në praktik përdorimin me gjuhës Shqipe, po me siguri se shumë shpejt të vijë rada edhe institucioneve tjera, para se gjithash një numri të konsiderueshëm të ministrive, por edhe të institucioneve administrative, të cilët duhet të përgjigjen qytetarit nëse i drejtohet në gjuhën e vetë antare. Ka kërkesa prej institucioneve, prej ministrive, për kthyes? Si do të rregullohet se agjencioni është pak e pamundur që t'i furnizon të gjitha institucionet e shtetit? Ne të gjithë duhet jemi të vetëdijshëm se përdorimi zyrtar i gjuhës shqipe nuk është as në fazën fillestare, por është aty ku ka mesi dhe që duhet të bëjmë përpjekje maksimale që të përmbush standardet e gjuhës zyrtare në të gjitha institucionet, duke filluar nga institucionet më të larta të shtetit. Drejtori ka një përgjegjësi shumë të madhe dhe ne duhet të gjithë të japim shtytje dhe të japim ndihmesën maksimale nëse dëshirojmë të përshpejtojmë zyrtarizimin e gjuhës shqipe dhe duhet të japim ide, ashtu siç po të ndërtuat për shkak se ju keni një rrjet komunikimi për përkthyesit me të cilin drejt për drejt ju komunikoni dhe shkëmbeni ide se si do të jetë përkthimi më i mirë. Edhe drejtori duhet të krijojë një rrjet të kuadrove, specialisteve të fushave, nga të cilët do të merë ide, mendime dhe të përpiloj programin e agjencisë, programin vjetor të agjencisë. Duhet gjithashtu të miratojë një plan aksional dhe një dinamik të rrumbullaksimit të agjencisë. Është një punë shumë e madhe, por këtë drejtori duhet ta bëjë. Këtë mund ta bëjë shpejt nëse ka krijon një mënyrë të komunikimit me qendrat e ndryshme, me përvojat të cilët kanë përvojë në aspektin e standardizimit e përdorimit të gjuhëve, siç është komisariati në Kosovë apo mund të marrim modele të shteteve të ndryshme të cilët e kanë. Por mbi të gjitha në këtë drejtim mendoj se drejtori duhet të përshpejtojë dinamikën e punës. Në qeveri, deri tani, nuk ka pas pengesa në aspektin e sigurimit të mjeteve financiare. Sigurisht që jemi në hapin e sigurimit të zyrave, dhe të jemi në hapin e punësimeve të reja, dhe sa më shumë në organizohen takimet e tila, sa më shumë specialistë të fushave të ndryshme i shprehin hapur këto probleme, e bëjnë orientimin e hapur në atë aspekt se çka duhet të ketë parasysh drejtori. Ndërsa unë mendoj se një përkthyes vështirë ka dikushi të merë guximin të thotë të jem përkthyes. Sepse përkthimi është një profesion ekstremisht shumë i përgjithshëm dhe shumë vështirë. Jo çdo kush i merë guximin me qenë përkthyes. Unë mbaj mend kur isha koordinatori i grupit parlamentar, kisha kërkesa për të punësuar në kuvend si përkthyes dhe pata një intervenim nga një person dhe ishte këmbgulës që të pranohet si përkthyes. Tham, po, do të pranohesh si përkthyes, urdhno hynë në kabinë, përkthej deputetet në kuvend, nëse je provimin dhe të pranohesh. Thotë, jo, nuk mundem. Kështu që, problemi është se vërtet të gjitha ato të cilët do të pretendojnë të punësohen në agjencinë për zbatimin e përdorimit të gjuhës, ata duhet të kenë besim të madh në vetvete, sepse do të ndeshen drejt për drejt në kritikën e opinionit. Prandaj unë mendoj se sa më shumë emisione debative të kësaj natyre, sa më shumë të jemi kritik, sa më shumë ne në opinion të dalim me problematikat që paraqiten në përkthime,
apo në këtë fushën e përkthimeve të përdorimit të gjuhës standarde shqipe, aq më shumë do të rritet përgjegjësia e kuadrove të cilët do të pranojnë të jenë të punësuar në agjenci. Aq më shumë do të rritet përgjegjësia e drejtorit, sepse ai do të jetë në thumb të kritikave nga specialistët e fushave. Dhe kjo kritik do të përshpejtoj, kjo kritik do të na përmirësoj. Ne jemi të vetëdijshëm në drejt për drejt në qeveri ndeshemi me kërkesat e përditshme, me kërkesat të funksionarëve të ndryshme që të cilët udhëheqin me institucionet të ndryshme. Ata janë të etur që sa ma shpejt të bëjnë gjuhën shqipe gjuhë zyrtare, por resurset e tyre për të përdor gjuhën shqipe si gjuhë zyrtare në institucionet nga ato, ku ato menagjojnë udhëheqin, nuk është e lehtë. Kështu, po pavarësisht kësaj, ne duhet t'ju dalim në ndihmë, ne duhet t'i mbështesim dhe ne duhet përpiqemi që të zbatojm gjuhën shqipe si gjuhë zyrtare. Ne na paraqiten dy probleme: standardizimi i gjuhës shqipe dhe zyrtarizimi i gjuhës shqipe. Këto dy probleme shkojnë paralel dhe ne do të japim maksimum. Që nga hyrja në fuqi e ligjit për përdorimin e gjuhëve janë themi incidenti në Thojza. Të pare kishim gjatë ditës së djeshme dhe mund Akademinë e Shkencave të Maqedonisë, kur akademiku Albin Menon Begjeti përdori të drejtën e vetë të drejtohet auditoriumit në gjuhën shqipe dhe hasi në refuzim, hasi në reagime. Çka nëse fillon edhe qytetari i thjeshtë kur ka një reagim të tillë në Akademinë e Shkencave, çka mund të pritet nga institucionet të shumë të ranguara më poshtë? Se ka edhe afate të risa të zbatohet, është dikun nëse nuk ka bëjt 6 muaj që duhet institucioni të siguron edhe përkthyesin. Nëse qytetari në bazë të ligjit për përdorimin zyrtar të gjuhëve, ne kemi një afate 6 mujor që të gjitha ligjet në ligjet materiale të harmonizohen me ligjin për përdorimin zyrtar të gjuhëve dhe nga ana tjetër në afatin tjetër 6 mujor, në afat prej një viti, do të duhet edhe të gjitha aktet nënligjore të harmonizohen me ligjin për gjuhë. Por çka? Ne kemi marrë konkluzione, ne kemi miratuar konkluzione qeveritare në emër, domethënë grupi ndërresor për përdorimin zyrtar të gjuhëve ka miratuar disa konkluzione, të cilët ato janë aprovuar edhe në qeveri, në mbledhjen e qeverisë, me të cilën ne obligojmë të gjitha institucionet që në një afat kohor prej 15 ditëve duhet të dorëzojnë në qeveri, në sekretariatin gjeneral, duhet të dorëzojnë listën e ligjeve të cilët do duhet të harmonizohen me ligjin për gjuhën, për përdorimin e gjuhëve. Por nga ana tjetër kemi edhe konstatimin se të gjitha ato ligje, materiale të cilet nuk përmbajnë në vetvete dispozita ligjore të përdorimit të gjuhëve, ne mund të adresojmë në përdorimin zyrtar të, domethënë si bazë për përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe, të vlej ligji bazë, pra ligji për përdorimin zyrtar të gjuhëve. Dhe kjo mund të bëhet vetëm me një normë të ligjeve të cilet nuk përmbajnë kështu lloj dispozitash, mund të me atë normë të cilën ne referohemi se për përdorimin zyrtar të gjuhëve, do të duhet të i referohemi ligjit për përdorimin zyrtar të gjuhëve. Dua të them atë se ne për çdo ditë ndeshemi në këto problematika. Atë që ju potencuat, do të kemi ne, do të ndeshemi ne me reakcion nga ana pala maqedonase. Unë mendoj se ato reakcione nga pala maqedonase do të jenë shumë të vogla, nuk do të jenë pengesë në asnjë mënyrë, por ne duhet të qasemi shumë mënyrë shumë konstruktive. Kjo që them unë, të qasemi në mënyrë konstruktive, nuk do të thotë të qasemi në mënyrë shumë këmbgulese dhe vendimmarrëse në drejtim të asaj se e drejta të përdorimit zyrtar të gjuhës shqipe nuk është e drejtë që e jep dikush apo ta merr dikush. Është e drejtë e natyrshme e shqiptarëve në këto troje, është e drejtë e natyrshme e shqiptarëve në institucionet shtetërore ta kenë gjuhën shqipe, gjuhë zyrtare në nivel në të gjitha institucionet. Dhe kjo është e pandalueshme. Po ratin besoj që do të zgjidhen këto çështje më së shumti. Zoti, a ka paralajmërim se kur do të startojë me punë edhe inspektoriati, që është një nga mekanizmat kryesor të zgjidhjes të ligjit? Qeveria ka miratuar një konkluzion me të cilin obligon Ministrinë e Drejtësisë që në afat prej 15 ditëve duhet të dorëzojë propozim ligjin për themelimin e inspektoratit për përdorimin zyrtar të gjuhëve. Pra ne presim që Ministria e Drejtësisë në afatin prej 15 ditëve të vendojë në procedurë qeveritare miratimin e ligjit për inspektoratin,
i cili pastaj do të mund të fillimisht do të duhet që të emërohet drejtori, pa të konsolidohet edhe ekipimi i inspektoratit, dhe kështu që në këtë drejtim mendoj se në mënyrë graduale, por edhe të përshpejtuar duhet të përmbushen të gjitha ato obligime të cilët burojnë nga ligji për përdorimin e zyrtarëve. Zotë Ahmet, a vlerësoni, a besoni se qytetarët do të jenë tolerant dhe do ta tolerojnë këtë periudhë adaptimit, të them kushtimisht, të institucioneve deri në dhënien e përgjigjes kur ti drejtohet në gjunjeve amtare, apo edhe inspektoriati do të ketë punë të madhe duke filluar edhe me zbatimin e gjobave, të cilat parashihen po ashtu me ligj për institucione. Mos fillojmë në mënyrë kërcënuese që në fillim, sepse kjo do ishte kontraproduktive. Ne duhet të shohim këtë, thashun, në fillim si një proces. Pra procesi është ka dinamikën e vetë dhe ne duhet të fillojmë nga vetvetja, unë thash. Ne duhet të heqim dorë nga inferioriteti, që nga dokumentet personale, si qështë, nga letër njoftimi, pasaporta, shkresat e ndryshme, gjërat e tjera, cilat. Askush nuk na pengon neve atë të kërkojmë dhe formularin të plotësojmë edhe në gjuhën amtare. Ne duhet këtë të fillojmë. Pastaj, të zëmë në vendbanime shqiptare, të zëmë në komunat ku 90% janë shqiptarë, kush na pengon neve të zëmë mbishkrimet e firmave, të dyqaneve, të pse t'i shkru? Vetëm në alfabetin cirilik. Askush nuk i pengon t'i shkru edhe në Shqip, t'u ven emra Shqip, po të hysh në për markete, në për të gjithi ke po thuaj se në maqionisht. Ne duhet të lirohemi nga kjo logikë, si të themi, monopoliste që është krijuar, se vetëm maqionisht që është zyrtare dhe ajo. Jo, ne duhet të afusim gjuhën Shqipe. Në qofë se unë kam në një dyqan privat, mua nuk më pengon askush që unë të bëj edhe në Shqipatë. Dhe duhet të filluat pra për këtu që ndryshojnë në rast par mentaliteti jo në inferior që është krijuar, me dekada të tëra. E pastaj duhet të fillojmë edhe atë anën institucionale në administratën e shtetit e kështu me ra. Profesoresh, kur bëmë fjallë për zbatimin e ligjit për përdorimin e gjuhës, në veçanti për përkthyesit, është pashmangshme anashkalimi edhe e rolit dhe rëndësisë së lektorit. Sa ka nevojë që në agjencinë të ketë të punësuar edhe lektor të mirëfillë? Kemi dëgjuar dhe përmenden edhe për licencë të lektorëve, edhe pse thua se zyrtarisht në Maqedoni nuk ka agencion apo institucion që jep licencë për lektorë. Është shumë e domosdoshme që të ketë lektor, sepse lektori ka në dorë, dhe me thënë, përgjegjësinë po ashtu me njërë krehëse pas përkthimit, rishikimit të gjithë gabimeve, por momentalisht në Maqedoni nuk ka ende një këshill apo një institucion i cili do t'jap licenca për lektor, megjithatë është në procedurë sipër, domethënë janë marr hapa sepse vite me radhë ne që kërkojmë dhe luftojmë që të ketë një institucion të tillë dhe është në si them në funksionime, mendej në përgatitje sipër të mos jap hollësira të tjera të cilat nuk janë në kompetencat e mia, megjithatë nga njohuritë që kam dhe do të jetë në harmonizim edhe paralelisht në bashkëpunim pastaj edhe me agjencin dhe natyrisht me dhënjen e licencave të cilat po ashtu do të jepen nga një kuadër i kualifikuar mirë, sepse jo gjithkujt duhet të jepet licenca e lektorit, sepse këtu më diploma edhe vula u përmend, japim me bollëk, me shumicë dhe prandaj është gjendja e mirërueshme në të cilën jemi, por do duhet të kemi kujdes tani në dhënjen e licencave, kujt duhet konkretisht të jepen ato licenca dhe pastaj ata të merren dhe të trajtojnë çështjet gjuhësore apo lekturimin e të gjitha institucioneve, duke filluar edhe nga mediumet, dhe më thënë edhe se cili edhe parashihet edhe me ligjin për gjuhët, që edhe në vetë institucione, dhe pastaj kjo duhet të shihet edhe me regulorat e se cilit institucion veç, që duhet të ketë një lektor të punësuar që të mos hasim gabimet të cilat janë. Dhe të jetë ajo edhe me numër, dhe më thënë, jo gjithmon të merët një institucionit tërë, të ketë vetëm një lektor, dhe ati të jepen të gjitha materialet të lektur dhe ajo është e pa mundë, dhe më tha 24 ore dhe të punoj, dhe dikur edhe lodhet edhe vetë personin, prandaj duhet të parashihet edhe numri i lektorve nëse cilin institucion varsish prej kërkesave dhe nevojave që ka të punsojnë dhe që të kontrollojnë dhe të lekturojnë materialet të cilat janë. Dhe natyrisht që duhet të jenë këta në harmoni të vazhdueshme, në bashkëpunim të vazhdueshëm, gjithmonë, dhe më thonë, të jetë si një trekëndësh bashkëpunimi, agencia, inspektorati, këshilli që do t'japë licencat, dhe natyrisht kërë rjeti pastaj izgjeruar me të gjitha katedrat
e gjuhës shqipe në thash jo vetëm në shtetin ton, por edhe më gjerë dhe me të gjitha institucionet e tjera pastaj përkatëse të cilat mund të japin ndihmesë në çështjen e zbatimit dhe të përmirësimit të shqipe standarde. Julieta, sa ke nevojë për një lektor gjatë punës së përditshme si këtë? Shumë. Shumë dhe fatkeqësisht në vendet që kam punuar dhe ende jap kontributin tim, është mungesë e dukshme e lektorit dhe unë gjithmonë kur kërkoj, e kërkoj unë lektorin, sepse lektori është punën e përkthyesit dhe të e bëni përkthyeni, e ndërtoni diçka, lektori është ai që jep fasadën e bukur, që jep edhe të tingëllon edhe më shqipe, ti të bësh prapë ato refanat, ato presioni kohës, të gjitha gjërat. Lektori është më i thjellët edhe me atësyrjen kritik, aty nuk ka anshmëri, ka punë, profesionalizëm dhe të del siç duhet dokumenti. Në shumë institucione nuk përfillet, bile, emri lektor, çfarë të duhet ty lektori e ke gjuhë të nënës, kështu më thënë, në të shumë të në rasteve kërë u kërkoj njërës, puna është bërë, po ato finesat e vogla janë aqë shumë të rëndësishme në fund të ditës, sepse ti jep një dokument final, ose përkthim të dorës të parë, unë e quajt, përkthim të dorës të parë, që dhe të shumë të në rasteve ndodhin të nek. Ato loj përkëthimesh, pra ndaj kemi edhe ato loj skandalesh në përmedia e kështu me ratë, sepse përkëthy si ku ta dish si ka që në atë moment, edhe miret e mirqon ajo, ashtu. Ndryshe, pra ndaj them, ndryshe është në eter kur të delë zëri edhe përkëthenat, përkëthimi simultan, ose në konsekutiv, jene ato presionet e opinionit, e kamerave, se përkëthimi konsekutiv i ka, edhe ato vështisit e veta. Sa duhet të edukohen përkëthysit edhe të arsimohen, aq duhet edhe folësit, edhe ato që përmendë 300 tënd, unë përmendë 300 tim, porositësi, përkthyesi edhe kulmi është elektori. Me thënë, këto të tre patjetër janë që bashkëpunojmë me zveti që të delë një përkthim final i mirë dhe në Shqipë. Desha edhe të shtoj, dhe me thënë, për çështjen e elektorit, nëse të kanë thënë ty që të duhet elektori kure ke gjuta në nënës, ne duhet të marim model maqedonishtë. Dhe me thënë, këtu në Maqedoni, nëse cilin institucion është e domosdoshme që të ketë një elektor me gjuhën maqedonase. Ja, flas një rast konkret shumë të vogël, për shumë vetëm për dhënjën e titullit të punimit të diplomës. Për çdo diçka tjetër, te ne, po vetëm ja flasë, vetëm si model. Dhënjën e titullit të diplomës, që i jep vetë mentorit, i cili është profesor, dhe më thënë, i Lëndës, shkon të lektori, i cili një presje, një thojz, një pik, një diçka, do të lekturoj që është një diçka e brendshme, ajo është interne, puna e diplomës është interne, nuk është diçka, po edhe aty ka lektor të cili, i cili e kryen punën me përkushtim, dhe në këtë model duhet të marim edhe për gjuhën shqipe. E njëjta si ekziston për maqedonishtën në Maqedoni, ashtu duhet natyrisht. Nëse ne kërkojmë dhe duam që shqipja të jetë zyrtare krahas gjuhës maqedonase, duhet të plotësoj të gjitha kërkesat, të gjitha nevojat, të gjitha edhe kompetencat, po edhe modelet që i zbaton maqedonishtja këtu në këtë shtetë. Këtë Ahmet Kohën Park, keni ushtruar profesionin e gazetarisë dhe me sigurisë në shtëpin ku keni punuar, që në atë ko ka pas lektor. Për fatë të keshë dhe këto kritika që vinë nga ty dizonjë është e vërtetë se në shumë media, mos flasim edhe për portalet të ndryshme që profesioni, vendi i punës lektor nuk ekziston. Natyrisht që në atë kohën ka tani 10-12 vjetë që e kam praktisur atë, po 15 vjetë kam punuar si gazetar profesionist, pra duke që nga gazetar, pra për lajme, redaktore, komentatore, në fund edhe kryeredaktor isha, dhe në institucionin ku kam punuar unë nuk mund të paramendohej pa lektor. Ne kemi pasur 4-5 lektorë aty që çdo tekst i nënshtroi leximit dhe ishte e pamundur, jo që zbëheshin gabime bëhen për herë, po jo gabime të asaj natyre që përmendëm kështu, ndërsa tani për fat keq institucioni i lektorit pothuajse është zhbër. Dhe kjo është tragjike, është për. Prandaj na ndodh kjo kështu siç e kemi. Ne por gjuha është bër, gjuha shqipe lesharapim, falim për shprejen, kështu, që gjithë kush shkruan ashtu si që jam merë mendje ati, me hamendje, nuk bëtë gjuha me hamendje, gjuha është normë, ka regullat e veta strikte. Dhe prandaj të gjitha gazetat elektronike, portale, institucionet, mediatike, të gjitha këto duhet lektorin të kenë shtyllën kyqë, të që asë një tekst të mos mund të publikohet, të ofrohet, të jepet opinionit, pa u lekturuar, pa ju nënshtruar. Profesoresh, zdo menë se profesionit përkëthuesit do të ketë një të arme të ndryqme.
Kjo nënkupton edhe nevojën e rritjes së kuotës së studentëve që regjistrohen në katedrën tuaj? Tash për tash nuk besoj që ndoshta edhe do të ketë nevoj tash për tash të rritet numri i kuotës së studentëve, me që kemi një numër të madh të studentëve të cilët janë të diplomuar dhe janë ende pa vende pune, bile një numër i madh i studentëve të cilët kanë mbaruar përkthim nga Maqedonishtja në Shqip dhe anasjelltas, ushtrojnë punën e mësimdhënësit në për shkollat të ndryshme, qofshin të ligjërojnë gjuhën Shqipe apo gjuhën Maqedonase. Faktikisht u bëjnë dëm atyre të tjerëve të cilët e kanë atë drejtim, kështu që do të ketë mundësi studentët të cilët, apo të diplomuarit në fakt, përthyesit të diplomuar që tashmë janë pa vend pune, të kenë mundësi që atë edukim që e kanë arritur me diplom të mbindërtohen duke u trajnuar nga ky zinxhir apo rrjet që e përmendëm këtu edukativ edhe mbindërtues i nevojës së tyre dhe të fillojnë me punën në profilin që kanë. Por gjithsesi edhe këta duhet së pari të testohen sepse po e përsëris. Përsëri puna e diplomës nuk flet shumë sa flet puna e praktikës sepse me diploma e dim si funksionon dhe nuk është kjo dukuri vetëm në shtetin tonë, është me gjithë botën po bie niveli arsimit nga teknologjia edhe nga shumë arsye të tjera, po këtu te ne, që është vendi më i vogël, edhe ndikimet apo edhe vetë mentaliteti ballkanik edhe çështjet të tjera, qofshin politike, ekonomike, familjare etj. Kanë ndikuar që të vim në këtë situatë. Po prandaj them që është bërë çfarë është bërë, tani nga kjo gjendje që jemi të rregullohet dhe të filtrohen, të dalin në pah, u përmend shumë bukur se ka një numër të cilët janë të mirë, por rrinë në shtëpi, ata të inkurajohen, të testohen dhe të vihen, të përveshen punës dhe të bëjnë punën që me të vërtetë meritojnë. Leta, jeni asistente në katedrën për përkthim dhe adaptim. Sa është interesimi i thjeshtë studentëve, maturantëve shqiptarë për këtë drejtim? Me ajtenën, do me thënë, ne kemi interes, fatmirësisht, studentët duon të vinë, edhe pse shumica e tyre për hirtë parë balafaqen aty për aty me përkthimi dhe nuk e din ku gjinden, nuk e din se ky është zanat, ky zanat piqet, sepse zanatin ton, prandaj profilet të tjera e kanë vendin e vetë, nuk mund të them, mos them që edhe një jurist nuk mund të bëj, mos them kemi orator të shkëllqyër të juristve, ekonomist të mirë po, prapë, shoferit të bëj, punë e shoferit, dentistit të bëj, të ne janë përzirë gjithë, mos them, kush ka mundur, gazetarët, japin atë lirin, kush mbrin për këthejnë e bënë edhe quen vetën për këthys, e them, ja, vullën e kam për këthys jam. Unë vitet e fundit jam e angazhur në lëndët e praktikës së përkthimit të katedra me zonjën profesoresh dhe e shof se sa pak është investuar aty tek dhe studentët mi për e të vetë katedra, atë që përmendi edhe zotri Tahirhani. Me thënë, në regull, po të investojmë, sepse është për të ardhur keqë dhe le për të dëshiruar. Unë, sinqerisht, e bëj për të mirëqenën e profesionit atë punë që po e bëj aty, sepse kushtet elementare nuk i kam. Nuk mund të krahasoj katedrën tonë me kushtet teknike, se më duhet teknika, duhet kufjet, më duhet kabina. Unë kam vetëm dy kabina edhe do... Për sa student? Për student 30 arin numri, varet e të cili grup jam, të 2, 3, të zëmë 30 të grupi parë. Dhe... Paisi jo në funksion, nuk i kam autoparlantët, nuk i kam kufjet, dhe i thëmë, ankojmë të kompetentët, e thëmë njërës, po i shurdoj studentët, unë kam foni, letë mësojmë, si nuk mundet ashtu, sepse nëse e krasojmë e katedrën e gjuvët të tjera atje që janë, kanë arinë në digitalizim, dhe me thëmë, me gisht mund të bëja të ekranim e dhe të antërgjore, kriministin aty për aty të afrëkthe, jo unë të improvizoj, dhe me thëmë, u themë dhe njëherë dhe me shaka, sincerisht e thëmë shumë hapur, unë jam i gjeni juaj, si në të kushtet e mi gjenit, pikrisht ashtu e ndje vetën, sepse edhe kablot i blej vetë, që të vitit i lidha ty, dhe të bëjmë edhe teknik, me thënë, kushte elementare të asaj katedre, për drejtimin e flasë për lëndët, egzaktisisht për simultan, sepse simultan i kërkom paisi, nuk janë në funksion, janë dy kabina formale, as vetë nuk e di si kanë arritur aty, por nuk funksionojnë, dhe unë, nëse nesër dalin ato përkthyes, mirë tha, ajteni, janë në përshpi, janë gjetur me punë, kush të mësim dhënës, kush mirë posi përkëthys, as kush nuk ka marë gudzim për generatave, mos të temë 10 vjetë që generojmë neve përkëthys, në numër mund të numërojmë 3, 4 ose 5, të themë që kanë gudzimin që të fute në kabinet të thënë, unë jam interpretë.
edhe mund të interpretoj sot sepse me automatizëm do të rritet edhe nevoja e përkthyesve me profilin e përkthimit simultan. Se e vërej vet, sidomos tash që ngrihet ky debati më shumë për gjuhën shqipe, më ka ndodhur të shumtën e konferencave madje edhe të shkoj vetëm të paraqiten da se na edhe shtuk, të jesh këtu, sepse mund të ndodhë të flitet edhe në Shqip, ose me thënë ka zënë edhe ka disponim, thëmë. Janë njerëzit të vetëdijshëm me kalimin e kohës, kjo do të bëhet edhe praktike domosdoshme, mirë po ne duhet jemi të gatshëm, të kemi resurse, të kemi kuadro, që vërtet, letë filloj për të katedra, ja po bëj apel, letë filloj për të katedra, letë sigurohen kushtet elementare të atyre studentve që do të vinë aty, sepse unë dhi, e bëj punën time si profesioniste, mi po papa i si, unë nuk mund punoj. Zotri Hani, krahas implementimit të ligjit për gjuhët, është duke u bërë edhe ndrimi me ndrimin e emrit të shtetit, sidomos të tabelave të institucioneve. Sa, a ka adrese nëse qytetarët, eventualisht kanë reagime apo institucionet kompetente, ka një adresë në qeveri se ku duhen ata të parashlojnë ankesat e tyre për qoftë çfarë do lloj gabimi që vërehet? Të përmend edhe profesoresha operën dhe baletit. Maqedonisht operës dhe baletit, po. Kuptohet që ne jemi në fazën fillestare të funksionimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve në ligjit të ri, ku drejt për drejt shumë institucione ndeshen me problemin e zbatimit të ligjit për përdorimin e gjuhëve. Qeveria ka themeluar dy grupe ndërresore, njëri është për implementimin e amandamenteve kushtetuese që burojnë nga marveshje e prestës, dhe grupi i dytë është grupi ndërresor për implementimin e ligjit të gjuhëve. Që të dy këto grupe ndërresore bashkëpunojnë në mesveti, sepse sido që të jetë janë të ndërlidhura, dhe për momentin këto dy grupe ndërresor, në grupin ndërresor për implementimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, adresohen të gjithë institucionet dhe kërkojnë mbështetje në këtë drejtim. Kuptohet që deri më tani, ne nuk kemi pas institucion konkret në të cilin do të mund të drejtohemi të themi se të na jep një mendim profesional në aspekt të përdorimit të gjuhëve. Qeveria, me konkluzion të qeverisë, grupi ndërresor ka miratuar konkluzionin me të cilin shkërbimi i përgjithshëm i qeverisë të të shpallë një furnizim publik për ndrimin e tabelave dhe ndishkrimeve. Në këtë drejtim, sigurisht që ne kemi konstatuar se është e nevojshme që tabelat dhe ndishkrimet do të duhet logot, të gjithë do të tjenë uniforme në nivel të shtetit. Dhe sigurisht që une jam i befasuar pozitivisht me debatin e sonqëm, në kuptim të asaj se u dhanë shumë vërejtje, shumë profesionale, shumë të qëndrushme, dhe këto vërejtje nga persona kompetent të fushave do të kenë ndikim edhe tek drejtori, dhe sigurisht që drejtori nga debati i sonqëm, por sigurisht që do të zhvillohen edhe debatet e tjera, do të merë sigurisht mendime, ide të cilet do të duhet të sintetizojnë në një program të agjencisë, dhe kështu që të ketë një koncept shumë të qartë se si ta përshpejtoj punën e zbatimit të ligjit të gjuhës. Po them, deri më tani, shumë institucione drejtohen në Sekretariatin General dhe konkretisht në grupin ndërresor, dhe ky vakum që nuk kemi pas drejtor, nuk e kemi pas të themeluar agjencin, dhe sigurisht që edhe nuk kemi detektu institucionin kompetent i cili dhe tjetë i obliguar drejt për zrejt të jetë si që ka qeveria Sekretariatin Ligjvënës, ku është institucioni kompetent, ligjor, të cilit i drejtohesh në aspektin e përdorimit të gjuhës maqedonase, ashtu siç edhe e potencuar, ku është institucion kompetent dhe ligjor i cili jep vërejtje mbi të gjitha materialet që vinë në procedurën qeveritare dhe jep vërejtjet profesionale gjuhësore në aspektin e drejtshkrimit të gjuhës maqedonase. E njëta duhet të vlej edhe për përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe. Ne do ta kemi agjencin, agjencia do të luajë këtë rol për të gjitha materialet, për të gjitha problematikat e përdorimit të gjuhës standarde shqipe, do të kemi adresimin të agjencia. Prandaj është e nevojshme që sa më shpejt agjencia, drejtori,
dhe agjencia të gjenë funksionalitetin e vetë në përputhje me ligjin në vend. Jemi në minutat e fundit të debatit të sontëm, po një vlerësim i përgjithshëm. Profesoresh, a besoni se krahas të gjitha këtyre problemeve që stekëm, që vërejtëm, a pritni një zbatim të mirëfillt të ligjit dhe standardizimin e nevojshëm të dur të gjuhës shqipe në Maqedoni? Unë në parim jam optimiste, dhe edhe në rastin konkret edhe dua të shoh me optimizëm dhe besoj që nëse i rrekemi punës ashtu si duhet, edhe nëse punohet ashtu sikurse e shoh që edhe kushtet janë pjekur dhe atmosfera është shumë pozitive, dhe besoj që do të ketë rezultat të mirë edhe të mirë fillë. Por çështja është vetëm puna e kohës. Domethënë, përsëri ndalen vetëm te puna e kohës, se që do të ketë nevojë për kohë për të rregulluar problemet, sepse sa vite na janë dashur për ta prishur këtë gjendje, na duhet ndoshta dy fishi i kohës për ta rregulluar këtë. Sepse është shumë më vështirë të çrrënjosësh forma të gabuara të futura në trurin e njerëzve sesa që prej në zero tu afusish format e drejta. Dhe këtu është ai problemi që duhet të bëhet një punë shumë e madhe, por nëse bëhet me një përkushtim të madh nga secili individ, domethënë edhe secili qytetar i lirë, që mund të identifikojë, të detektojë ndonjë gabim, ndonjë tëmet apo ndonjë vërejtje, është mirë që agjencia të jetë e hapur dhe të pranojë këto vërejtje, këto sugjerime dhe një bashkëpunim më të gjerë, duke filluar që nga qytetari i thjesht deri te instancat më të larta, atëherë mund të rregullohet dhe mund të kemi një rezultat ndoshta edhe më të përshpejtuar. Ty Akmeti, a jeni ju optimist se do të keni shumë pak nevojë për të reaguar për gabimet që bëni? Jo, për reagimin e do të kemi nevojë sepse ajo është shëndet është për gjuhën. Pa reagime nuk ka cilësi. E rëndësishme për mua është që është hapur rruga dhe tani varet ne si do të ecim. Duhet ne të ndihmojmë njëri tjetrin, të gjitha energjitë pozitive, të gjitha energjitë kreative, që kemi potencialin, pra kuadrin që kemi, t'i angazhojmë, t'i fusim në këtë proces që gjuha shqipe të ecë dhe të duket e denjë për në anën institucionale. Ljeta, do të përët një pun pak ma e le? Gjithsesi, unë i gëzojmë shumë hapje së agjensis, sinqerisht dhe prita me shumë entuziazëm dhe e shosi një vend amësie, vend ku vërtet ne dhe të kemi ndjenjën e përkatësis, se vërtet aty mund të qajmë halet, por edhe mund të nxjerrim rezultate të shkëlqyera, por edhe uroj, ja kështu para opinionit, dhe them që mendësia e qytetarit të zakonshëm të ndryshoj, mendësia e biznesmenëve të ndryshoj, mendësia e njerëzve që miren drejt për drejt me gjuhën, ose ka nevoj për gjuhën të ndryshoj. Përmend vetëm rastin shkurt, ku ne, si shoqate përkthyesve, bëm listën, pas këtyre skandaleve që përmendëm, bëm listën e 150 përkthyesve dhe shkuam mbi në 3000 kompani private shqiptare, kryesisht. Dhe prej atyre rezultati ishte 10 feedback, kishim përgjigje ku thoshim njerëz, vërtet, nesër, nëse keni nevoj për angazhim profesional, ja ku i keni përkthyesit, ja ku i keni gjuhëtarët, është dëshpëruse në 3018 u thënë, ok, mund të bashkëpunoj me kështu gjëra, mendësia të na ndryshoj dhe agjencia ekziston, disponim ka, ne na mbetet vetëm të flasim shqipe të dim shqip. Zotri Tahir, zonja Ajtene, zotri Ahmet dhe Nja Luljeta, ju falemderit që ishit pjesëmarrës në debatin e sontëm në Argument. Faleminderit. Shkues të nderuar, do që të debatin e drejt për drejt që sonte ja kushtuam zbatimit të ligjit për gjuhën. Ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.